Këto janë dëshmit e para të nxarjes tragjike që ndodhi në qendrën për punë sociale në Ferizaj. Një person të se pas një konflikti që pati me ish partneren e ti, rrëth kuj dhe staris, nëzori armën dhe shtiu drejtë saj, duke e lën të vdeku në vend, duke plagosur vëlaun e saj 14 vjeqarë. Si pas dërshmive të para, gruaja e kishtë dërzuar fëmijën e saj në qendrën për punë sociale, ku e kishtë marë burri për ta dërguar tek familja ti, dhe më pas e kishtë sild pra për ta rikthyër tek e oma. Aty dyshoa që ka njësur konflikti me si shqiftit dhe që përfundoj me vrasjën e gruas 21 vjeqare. Ndërko policia Kosovës ka bërë të ditur se ka rritur të rëstoj dërasin i dyshuari pas i ka shtënë me armë zjarri është ljarguar në drejtim të pa një Ekipet e policis me njerë kanë rëthuar zonën dhe në orën 15.15 kanë arritur që da arrestojnë të dyshuari në kësoj në gjarje. Ekipet e hetuesve dhe krim teknik janë në vendin e në gjarjes të cilët janë duke e examinuar vendin e në gjarjes, ndërsa për të gjithave primet policore është njëftuar prokurori i shtetit. Prokuroria themelore në Ferizaj ka bërë të ditur se i dyshuari është dërguar në mbajtje për 28 i dyshuari në këtë rast me inicialet VA me vendim të prokurorit të shtetit është ndaluar në kosgjatje prej 28 orësh për shkak të dyshimit të vepres penale vrasja si pas kodit penal të Republikës të Kosovës. Prenda a fati ligjor ndaj të njetit, prokuroria themelore në Ferizaj do të parashtroj kërkets për caktimin e masës e paraburgimit për veprem penale të lartë cekur. Ndërko për kanal 10 drejtori spitalit rejonal të Ferizaj, Sefedin Fazliu, ka thënë se i plagosur i në gjendje stabile dhe jashtë rezikut për jetë. Thorës 5 mitë kemi pranua një rast nga shërbimi i urgjinsës, kemi pranua një pacient i cili ka qenë i lënduar me plagë me armë zjarë, ka qenë në parakrohën e djath, ku pas bërës e radiografisë, nga ona ortopede të shlarguar plumi dhe është i jo është dhënë në shërbimin e policisë të Kosovës dhe pastaj pas, pas imobilizimit të dorës është pranuar në raportin ortopedis dhe gjendja e tij është stabile dhe nuk është rrezikuar për jetë. Vrasja 21 vjeqarës nga ishë bashorti saj 36 vjeqarë kanë gjallu reagimit të shumëta të krerve e shoqëri civile.